Ai i cili është smut edhe friksohet që do me vdek prej kësaj smujen të cilër nësh nda. Ka thonë Muhammedi alayhi salam, ai i cili është smut edhe friksohet që po vdes prej kësaj smuje. Thot Muhammedi alayhi salam edhe thot, La ilaha illallah, wallahu akbar. La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah. La ilaha illallah, lahul mulku wa lahul hamd. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أي cili është smut edhe friksohet që po vdes për kësaj smuje edhe thot këto katër fjalë që i përmendëm thot Muhammedi alayhi salam nëse vdes për kësaj smuje nuk ka më prej këta zjarri xhehenem elusum Allahun azza wa jall me ju ndihmu muslimanëve